Eu sa njeri kish me marrë pjesë në këngën magjike. E kush kish me sjellë në një projekt ri, e kush me kanë nda, e krejt këto që kanë të bojnë me estradë dhe me fytyra publike, i kuptojmë normalisht në rubrikën tonë të fundit të pathanat e kësa jave. Kanë mbetur edhe pak ditë deri në nisjen e edicionit të 20 të këngës magjike. E tashmë kurioziteti gjatë këtyre javave shtohet tek artistët të cilët do të marrin pjesë në dekadën e dytë të produksionit të Ardi Xhebres. Por derisa të ngjiten në skenë, Privé zbulon disa nga emrat që do të jenë sërish pjesëmarrës në skenën e madhe të festivalit. Në edicionin 20 rikthehen 3 dots, përkatësisht Flori Umajesi, Kladi Haruni, si dhe në duet do të jetë Bruno Marchiola Toskan. Tresi do të ngjitet në skem për të dedikuar këngë nënës së tij, po ashtu do të rikthehet edhe Ronele Hajati pas 5 vitesh. Këngëtari Ardi Quni do të ngjitet në këngë magjike pas 3 vitesh, teksa dhe shumë artistë nga Kosova do të jenë pjesë e saj. Këtë javë prezantojmë një prej tyre që po synon fitoren, e ajo është Yll Limani, i cili po bëhet gati për një performancë të jetë të mirë. Në ditë më parë, vëmendja ishte tek dasma e prezantuesës Elita Rudi dhe reperit Azren Gjikolli Gjiko. Pa më gjithë shka nga ky event, e shumë momente u diskutuan, e një ndërto ishte edhe fustani i bardh i Elitës. Por, qka fshijet pas kësaj veloje? Privé ka mësuar se dizajnere fustanit ka qenë vet Elita, e cia në bashkëpunim me Geraldina Spozën kanë sjellu një dizajn që shprej personalitetin e saj. Qmimi i velos ka shkua në 10.000 euro, por si pas informacioneve pagesa është bërë për gjysmë, pasi që pjesa tjetër është kompenzuar me marketing. Derisa, po presim që qifti sa po martuar të ikni në muaj të mjaltit, kjo gjë nuk ndodhe. Ata janë kthyer me njëherë në krye qytet, nga vendlindja e Gjikos pasi që ky i fundit ka pasur obligime në studio. Gjiko është duke finalizuar produksionet i më të rritë të kryuar nga Big Bang me tekst të ti. Brenda pak ditave pritet publikimi këngës së re që këtë herë do të jetë solo pas bashkëpunimeve që solle në sezonin e nxehtë. Në të njëjtën studio është krijuar kënga më e re e reperit Lumi B, e cila do të shoqërohet me videoklip të punuar nga Pink Moon Creative. Pse mble, mban titullin ky projekt që është shkruar nga Lumi me muzikë të Big Bang. Përkatësisht është i gjithë produkt i Redbox Entertainment. Lançimi i saj do të bëhet brenda pak ditave. Kanë kaluar 10 muaj pa projekt të ri të Fjolla Morinës, por kjo gjë do të ndryshoj shumë shpejt, pas që këngëtarja këto ditë ka qenë në studio për këngën e re. Një tekst eksplicit e ndërtuar mbi këngën e vjetër Fustani, emër i cili po ashtu do të trashëgohet në projektin e Fjollës. Muzika është punuar nga Binin e Bio, përkatësisht nga Die Studio, e teksa klipi nis pun pas disa ditëve nga Max Production. Janë bërë gogja koq, këngëtarja Adelina Emini ka pauzuar në tregun muzikor, për kjo nuk do të zgjas edhe shumë. Ajo ka punuar këngën e re në studion e Darko Dimitrov me tekst artistit Lindon Berisha. Kjo këngë, e cila do të jetë shoqëruar me videoklip, publikohet brenda pak ditëve.